Horoskopi I ditës së sotme. Dashi, do kaloni një ditë të mbushur me momente të lumtura sot ju që jeni në një lidhje dhe emocionet do jenë më të forta nga sa e kishit menduar. Beqarët nuk duhet të nxitohen për asgjë nëse nuk duan të bëjnë gabime. Demi, të gjithë planetët do të jenë pranë jush gjatë kësaj dite dhe ju do I shihni gjërat me një sy tjetër. Emocionet do jenë të njëpasnjëshme. Beqarët do realizojnë disa takime, por asnjëri prej tyre nuk do të jetë aq emocionues sa për të filluar një lidhje. Binjakët, do jeni realist sot ju që jeni në një lidhje dhe do ruani marrëdhënie të ngrohtë. Nuk do kërkoni gjëra të pamundura dhe do respektoni mendimin e tjetrit. Beqarët do kenë surpriza të njëpasnjëshme të cilat kanë për të ndryshuar jetën e jetës. Gaforia, pas shumë problemeve që keni patur në jetën tuaj në çift, sot mund të mendoni edhe për një ndarje. Yjet këshillojnë të mos nxitoheni sepse mund të pendoheni te imase. Beqarët do kenë një ditë të favorshme vetëm se duhet I bëjnë sy të katër. Luani, ka rrezik të bëni çmenduri sot ju të dashuruarit vetëm për të ruajtur një ambient të ngrohtë për të rikthyer emocionet. Kishte kohë që jeta juaj ishte ndërruar në rutinë. Beqarët nuk duhen humorin e dur për të kërkuar dashurinë. Virgjëresha, asgjë nuk ka për t'ju ecur ashtu siç keni dashur sot ju që jeni në një lidhje, do keni zënka e debate të forta me personin që keni në krah. Beqarët do përballen me zhgënjime të mëdha nëse tregohen të pamatur. Jo të gjithë personat që do joshin do jenë të sinqertë. Peshorja, sot pasioni nuk do të jetë më I zjarrt në jetën tuaj në çift, kështu që her pas here mund të keni edhe mosmarrveshje. Gjërat nuk do ecin sipas parashikimeve apo ashtu siç I keni ëndëruar. Beqarët do kenë vetëm mundësi për aventura kalimtare, asgjë më shumë se sa aq. Akrepi, Venusi nuk do të ketë ndikim pozitiv sot në jetën tuaj në çift, prandaj mosmarrveshjet në çift do të jenë të njëpasnjëshme. Nuk do e uli undën për asnjë gjë, përkundrazi do kërkoni me ngulm që të dalë juaja. Beqarët do fillojnë më në fund një histori të bukur dashurie. Shigjetari, do e thelloni marrëdhënien tuaj në çift gjatë kësaj dite, ju të dashuruarit do përjetoni emocione të paimagjinueshme së bashku. Beqarët do kenë një ditë të tensionuar, prandaj nuk do e kenë as pak mendje për të krijuar një lidhje. Britsjapi, tregoni bujar dhe tolerant me partnerin tuaj sot, sepse vetëm në këtë mënyrë marrëdhënia mes jush dhe partnerit do të mbetet e ngrohtë. Beqarët do të jenë të vëmendshëm ndaj çdo personi që do t'i josh dhe do pranojnë të dalin me atë që do t'ju ambush mendjen më shumë. Ujori, do bëni mirë mos luani me durimin e partnerit sot, sepse nëse ai mërzitet vërtet do keni debate të forta e probleme goxha serioze. Beqarët do e kërkojnë gjatë gjithë kohës princin e tyre të kaltër, por nuk do ta gjejnë dot. Asgjë nuk do eci si ata kanë dashur. Peshqit, do jeni shumë sensual sot ju të dashuruarit dhe gjërat kanë për t'ju ecur ashtu siç keni ëndëruar. Do jepni shumë nga vetja që gjithçka t'ju ecë mirë. Beqarët do takojnë personin e ëndrave dhe do fillojnë një lidhje afatgjatë.